Sektori Rinia njihet si një nga zona turistike më të bukura të qytetit të Durrësit. Gjatë sezonit të verës ajo frekuentohet nga pushues të shumtë, të cilët ndjejnë kënaqësi të veçantë në këtë plazh të pasur dhe i mbuluar me pisha. Por problemet në degradimin e infrastrukturës do të sjellin si pasojë një mosinteresim nga ana e turistëve nga viti në vit. Prej kohësh në këtë segment nuk është vendosur nga organet përgjegjëse, duke bërë që automjetet e shumta që qarkullojnë aty të hasin mjaft vështirësi. Duash rruga ka probleme. Është prishur fare, nuk kalohet. Të bën jetën sker, ne paguajmë taksat për çdo makinë, si mos. Po ka automjetet, keni probleme? Jo, s'kemi probleme, automjetet konsumohen. Qose rruga është e prishur, ka si s'ka. Po rrugën nuk ka nevojë me folun, ti e shekon vet. Bën një rrugë, ose ta bëj ai kryetari i bashkisë, një rrugë, ta bëj këtu, do të shikojë se si janë rruga. Kjo është edhe zonë turistike. Zonë turistike është, po nuk e lënë me po zonë turistike. Rruga skandal, ku kemë shku me këtë rrugë? E vend turistika një në rruga pa asë menë se ka për të bëmë me këtë rrugë. Rrugën e shef, s'kena që të rgojmë ne. Për ma kesë s'ka mo, 7 km rrugë janë prim bikalimi e në sektorin një. Nuk kena detaje me dhonë se duket. Sezoni turistik po afron dhe është shumë e rëndësishme që ky segment rrugor të jetë brenda kushteve teknike që kërkon një rrugë.